Duktimi i numrit të ministrive në qeverin që tash është në detyr, ka qenë një veprim kogja arbitrar dhe pas studium sa duhet, sepse nuk mund të bësh ka 22 ministri, 12 pretendosh t'i bësh, pa e majt asni grup pune, asni puntori për me pas e qysh fuzionohen, qysh kanë me funksionu, pa e ba asni studim të fizibilitetit e tjera, kur për shemull është esakt ajo që thazë, Zoti Kelmendi që ti i ke kursy rrogat e 4 ministrave, po pjesa tjetër të ka metë në funksion. I ke pas 200 këshiltar, tash ki shumë apak. Sa e kitash? 200 një në kursy. 200 i kitash. 200 në autët ti, 2-3 më pak. Jo në më pak. 2 më pak, 3, pak. Pak më pak, lavdim. Që aty, me shifra e një... Jënë përpujës e njërë, po nuk ka rëndësi, a jënë 2 apo 10 ma pak, nuk ka shumë rëndësi kjo. Ka rëndësi, për mund ka rëndësi që mos me uba punët sa për populizëm dhe sa për me përmbush premtimet para zxedore. Punët bëhen për me pas efekt, me pas sukses. Jo, veç, kemi thonë 12 dhe thash për i ba me gjdo kush 12. Sepse duhet mu ba mas pari një studim e fizibilitetit, me pas qysh funksionon. A është ma efikase me i pas 10 ministri, a 5 ministri. Nëherë 10 është ma efikase se sa 5. Nëherë 5 është ma efikase se sa 10. Pra ndaj, unë mendoj që numri prej 16 ministrive që është rritë, ose 17 që e përmeneti që mund të bëhet, unë nuk mendoj që paraqet ndonjë problem. Letë punojnë që është duhet letë jetë qeveri që ka me i kry punë që i ka, e dihet se qëfar punë që i ka, përse rritet numër për një ministri, nuk është shumë problemi ma. Sa i përket listë të serbe, mendoj që e kemi huqë pak sa esencen e problemit. Sepse, lista serbe, në Kosovë gjithmonë është municion i partive politike për të sulmu kundërshtarët. Do me thonë, nuk ka qeveri në Kosovë që nuk është sulmu për shkak të listës serbe. Edhe qeveria e Zotit Kurti është sulmu se ju ka dhënë edhe një ministri shtesë, se i ka fut listën serbe brenda e tjera. Serbet në Kosovë janë kategori kushtetuese, jo lista serbe. Por partitë sërbe. Votat i kanë marë? Ata i kanë marë votat. Ku është problemi? Problemi është e na. Nuk është problemi të lista sërbe. Qka kanë bo partitë politike në Kosovë, institucionet e Kosovës, për me nëzit sërbet e Kosovës, me iftu, me i grish sërbet e Kosovës që të bëhen pjesë lojale e institucionet e Kosovës edhe të mos këshyrin ka Serbia. Oke, e kemi veriun andej, po e kemi pjesën tjetër të serbëve në Kosovën qëndërore, i kemi në pjesën e shtërpësës të cilët nuk janë yshtë sa duhet ekonomikisht, sepse me një program dvogël ekonomik ata mund të futën mrena. Unë këta akum provu vetë me thonë të drejten në kohën kër e komodhë heqë Radio Televizion e Kosovës, e kemi themelu RTK 2-shin dhe në konkursin e parë kanë konkuru